Një nga ato alternativa, përveç malit të Dajtit, nëse duam të rrim afër Tiranës, është edhe maja e Brrarit. Shumë afër, gati 15 minuta me makinë, është pak rruga e keqe, por ja vlen, sepse është një nga ato maja që ka kontraste, është një pjesë që është shumë e bukur, që është duket sikur është me shkallë, kur ti më atë doja të tregoj. Edhe po, kam hej shtelat, edhe kjo vjetë shumë re. Unë mora shtegun që është i dukshëm, sepse është i vizuar. Do vazhdojmë rrugën, cila është një rrugë vjetër, përdoret edhe për makina. Dhe më pas do futemi direkt për të shtegun që të qënë tek mali i Brrarit. Kam marrë shtegun. Nisja e shtegut për malin e Brrarit, vazhdon nga fshati i cili mban për të njëjtin emër, fshati Brrar. Dhe siç e thash, duke qenë se ka sinjalistik poshtë, mund të parkoni diku aty te kafja e fshatit dhe të vazhdoni edhe rrugën. Tani fillon pak pjersia, nëse për vendimin tim është një nga ato maja që mund bëhet nga të gjithë, sepse nuk përse ka ndonjë vështirësi. Shtegu është i dukshëm, i hapur dhe nuk përse mund të humbisni. Nga këtu ku jam tani, sa më shumë ngjitesh, aq më shumë ke pamjen e gjithë Tiranës dhe të malit të Dajtit. Edhe jo vetëm, edhe pse ka këtë pjersin, në këtë lartësi që mund të jemi tani, ka të molta dhe nuk e kam fjalën vetëm për dhitë, por ka edhe lopë. Fillimi i pranverës, i gjithë ky shtegu lëzohet nga maret. Ja, ku janë dhe pemët. Ka akoma atje. Kështu që nga ato idet më të mira është që të merrni edhe një çantë vogël për t'i mbledhur, duke qenë se janë shumë të shishme. Por edhe pse thonë që nuk duhet konsumosh shumë sepse kanë një efekt dehës, këto nuk e di sepse i kam provuar, por nuk kam arritur deri në pikën që dehem. Që thash edhe në fillim fare të videos, ose e mbani mend, një nga pjesët e mia të preferuara kur vjen puna tek mali i Brrarit janë edhe këto. Duken si shkallë. Ja edhe Tirana mbas meje. Dhe ja, është një qitë shtegu dhe të tjilë mënyrë. Këto gurat si tip shkallësh. Pare se të fillojnë ngricat dhe dobora, është mundësi e mirë për të ngjitur, sepse më pas të shfarë ndalë. Duke qënë se reliefi është shumë shkëmbar, ky dhe u kush dhe shkëmbind. Në momentin që këto fillojnë edhe ngrin, duke qënë se e kam bërë ku ka qenë ngrica, tek pjesa e pëllit që ndodhë mund të ne drejt majës e Brrarit, duhet keni parasysh dy gjëra. Një nga ato është duhet t'i mëtme me hartën, duke qënë se në pyll të duket gjithë të shteg një loj, të duket gjithë mos i kur kjo është rruga, kjo është hapsira. Që duhet bo një gëgja kujdes e mos të humbisni. Sepse si që thash, sinjalistika është shumë e dobët, po kuaj se gjatë gjithë shtegut për në pyll nuk kam parë as një sinjalistik. Dhe dyta, duhet bo një kujdes, duhet qenë se tash më pemët janë zhveshur komplet për t'ja lënë vëndin dimrit. Gjitha gjithet janë në tokë dhe nga lek shtira mund të rëshkisne. Kështu që duhet i keni duart e lira që në rrasë rëzojnë mbajnë. Sa po arrita tek maja e mali të Brrarit, edhe në pas meja dalohet qartë mali i Dajtit, i cili është mbuluar nga reja, po jo vetëm kaq, por gjithë malësia, pjesa e parë e malësisë të Tiranës, sepse nga këtu mund të dalojmë edhe pse ka shumë re, thagun, qafmollën, pekenin. E gjithë Tirana është mbuluar tashmë nga retë.
ende ka filluar edhe shiu. Po frym shumë erë. Gjithse si e gjithë kjo kurrizorja, mbas fyllit, është goxha e bukur. Rastësisht, kur jenë maj, momenti që doja të mërja shtegu, nga një nga rrugë që dhe u gjitha, shikoj që kishte një shenjë, një plasmasi që ishte lidhë të këpema, por jo vetëm kaq, por edhe guri me shenjën të avuset të kushet e të marë që të rekon që kishte shtek. Andej do ishte shumë e vështirë zbritja, sepse kur ishte ngjitja që rrëshkisja, edhe zbritja normalisht që do rrëshkisja akoma edhe më shumë. Ku shtegu dhe ka sinjalistik. Përveç atyre plasmasve që ishin lidhur tek pema, gjithashtu janë edhe gurët me sinjalistikën që këtu shteg për hiking. Dhe qënë se e kam bërë të shtegun në periudat të ndryshme, njerë ku ka qënë shumë ndimër, dhe njerë në pranverë të tani, kur po merja këtë shtegun që thash në fillim, sa më shumë vazhdoja shtegun, sa më shumë e të kuptova që ky është shtegu kryesor që të nxjerr tek mali i Brrarit dhe jo ai nga ana e pyllit. Tani ka pak baltë dhe mënyra më e mirë është që ta kaloni kështu. Por duke mos rrëshkitur. Mendova se në fillim do nxirrte tek rrënojat e kishës së shëmërisë, por jo, sa më shumë vazhdoja shtegun, aq më shumë e kuptoja që ky është ai kryesori. Edhe pse në fillim fare, në këto periudha të ndryshme, kur bën hiking, të konfuzohen sepse dihet që pranverë është shumë e bimësi, shumë fare. Sa që se kupton as ku je. Në dimër është e thërë çdo gjë. Dhe në vjeshtë gjithë gjë mbulohet nga gjethet dhe humbin edhe gjurmët. Prandaj është shumë e rëndësishme ato sinjalet, sinjalistika që vendoset tek pemët, sepse ato janë të ose tek gurët e mthej, sepse ato janë të vetmet që të ndihmojnë. Për gjithë ju që ishit siç isha unë sot, unë nuk dija çfarë bëja, u zgjodha edhe shumë vonë. Mundësia më e mirë, alternativa më e mirë përveç malit të Dajtit është dhe mali i Brrarit. Dhe ju sugjeroj që të ngjiteni nga shtegu kryesor, ai që unë zbrita, jo ai që shkova në fillim, sepse është dhe më i thjeshtë dhe më i dukshëm, kështu që edhe nuk humbisni. Kështu që shikojemi prapë te episodet e tjera dhe faleminderit gjithë për subscribe-et dhe fjalët e mira që më keni thënë.